Nuk e dini. Kush? Edi Rama. Ai e futi këtë coptimi i Kosovës me fondacionin Soros. Ai e futin këto historitë e Ballkanit të hapur. Ai e futin gjitha historitë dhe kjo e fuqizoi shumë Albin Kurtin edhe si kundërreaksion ndaj kësaj gjëje dhe Rama ishte ai që e mori në qafë. Se ti po thotë që Rama është i lidhur me Albin Kurtin? Se e kemi pas aja dela i Rama dhe Kurti i përkasin dy linjave që janë brenda fondacionit Soros. Rama i përket linjës Alex Soros. Kështu e ka thonë një shqiptar që punon në New York, që e ka pas një lidhje direkte nga një Rama i përket linjës së Alex Soros. Kurse Albin Kurti bashkë me Rion Velin i përket linjës Jonas Rojt, ku përfshihen shumë, përfshihet Agi Mustafa, përfshihet Front Nazi, përfshihen shumë individ. Është linja burokratike historike e Sorosit që ka nxjerrë Rion Velin, Albin Kurtin, pillat e veta, është dhe linja e Alex Soros, që vjen nga familja Soros direkt, që është Edi Rama këtë mes. Janë dy linja të ndryshme. Ajo që i bashkon këta është Sorosi në dyja rastet. Dhe ajo që mund të them me plot gojen është që Albini ju pastrua rruga pikërisht nga kjo linjë nëpërmjet Hagës që ta gjente pushtetin gati. Në zëvon çka mendoni ju për këtë video? Më thash edhe më herët, nuk jam politikan, nuk i përkas politikës, unë vetëm një më të tham. Mirë e ai ku për ato që është ku ka dëshmu më këndër këtyne njerëzë. Ma gatu në skam, edhe i urej sukses avokatet, edhe juve, unë nuk jam më këso pjesë e këti. Falderit, do të këtë mo, falderit. Respekti ndëruar i dëshë. Falderit për së shokët. I kemë edhe dy fjonë me avokatet, po, avokat, u një ma o përshli për protestat, po. Zvendosi shapak. E ka përmend zot që Islami ma herët në emisionin e kaluar që tha në vitin 1930 kishte një marrëveshje që izraelitët të vinin në Shqipëri, po ajo nuk duhet, a është e vërtetë? Zaçi lexon dy komente këtu, një fjalë atje dhe i lidh bashkë dhe jep një histori në televizor. Unë studioj dokumentet prej vitesh dhe mund të themi që për herë të parë është përdorur Shqipëria si mundësi para pavarësisë së Shqipërisë në 1908-1907. Si një potencial kur diskutoheshin shumë tema të tilla në mediat e Europës. Por tamam, për herë të parë, nga artikulli gazetare që ndodhi në vitet 20, ku prapë u përmend Shqipëria, drejt një projekti konkret, pra një plani konkret, ku përfshihet politika brenda, diplomacia brenda, ka ndodhur në vitin 1933-1935. Dhe u ndaluan 35. Cili ishte ky projekt? Projekti ishte nazist dhe sionist. Ishte koha kur Kongresi Sionist bëri marrëveshjen me Hitlerin dhe Hitleri, vendimi i parë që ka marrë në pushtet në Gjermani naziste, sapo e mori pushtetin, ka qenë pikërisht marrëveshja me Kongresin Sionist. Që ishte një marrëveshje midis familjes Rothschild dhe Hitlerit. Si do përzinin judejt nga Gjermania, çufot i them. Çufot nga Gjermania për t'i çuar në Palestinë. Pra Hitleri dhe Rothschildi bashkarisht organizuan represionin, persekutimin e çufove në Gjermani naziste për t'i çuar drejt Palestinës sepse kishte dështuar projektin Rothschildëve vitet 20 për ta kthyer Palestinë Izrael, sepse nuk shkonin nga Europa në Palestinë. Pse do shkonin? Ata kishin mësuar të jetonin mes një konsumatori të pasur. Pra ti po thua Holokausti është një rënë e madhe? Unë besoj që krijimi i Izraelit është një projekt i sionistëve si Rothschild në kohë, që nuk janë fare fetar, janë ateistë në thelb apo satanistë në një kuptim tjetër, por projekti i tyre kishte dështuar në vitet 20-33. Dhe kur erdhi Hitleri në pushtet i sponsorizuar nga çufot, Banka Warburg edhe roli familjeve të Rothschildëve dhe Warburgëve është jashtëzakonshëm këtë histori, po ju detajeve të origjinës gjenetike vetë Hitlerit. Në atë kohë ata bën një marrëveshje. Marrëveshja synonte çufot e Gjermanisë të shkonin me detyrim nga Gjermania në Palestinë. Dhe prandaj u mbyllën kufit në Angli, në Amerikë dhe kudo tjetër. Në mbështet të shkojnë aty për të krijuar Izraelin. Pra i sionistët më i madh i botës quhet Adolf Hitler, po ta kapësh, mas Rothschild. Në vitin 34-35, duke qenë se çufot e Gjermanisë dhe të Austrisë më vonë refuzonin që të shkonin në Palestinë, se ku të shkojnë në Palestinë vëlla. Ata ishin mësuar të jetonin mes kryeqyteteve më të civilizuara të botës, do shkonin shkret të tjerë, më kupton logjikën, të bënin kooperativa bujqësore, e kuptoni tash? Në këtë moment ata synuan të vinë në Shqipëri. Sepse Shqipëria kishte një begati të jashtëzakonshme. Kanë insistuar me ordnat vet? Kanë insistuar me ordnat në Shqipëri në ato vite? Diplomatikisht. Dhe ne kemi pas patriot në atë kohë, jo si sot. Sot e gjithë klasa politike në Shqipëri është shabat gojë, domethënë shërbëtor të tyre.
me Sali Berish, me Edi Rama, me Agroshea, me Arlind Qori, me Adriatik Lagë, për marrë si figura politike Pse Agroshea, pa Agroshea po thonë që është kundra. Kujt mo? A ishtë me flamurin e Izraelit mo? Kush mo? A ishtë antar i lidhjes së genocidit morti. E ke me foto partinë e vetë. A po dalë protestë vazhdimisht burr. Jo, s'ka lidhje me protestën kjo që po them. Kjo ka të bëjë me historinë e 35-s. Në 35-ën, konsulli jonë në Vjenë paraqiti një dokument Ahmet Zogu dhe gjithë qeverisë shqiptare që ekziston një plan të na i sjellin në Shqipëri. Mos i pranoni se po erdhën ata do na mbysin se janë më të fuqishëm, më të zotë se ne. Kush ka thënë kështu? Konsulli jonë në Austri, shqiptar. Domethënë, profesori jonë i lartë ishte një patriot. Dhe ai ka shkruar qartë në një faqe letër me një shqipe shumë të bukur, mos bëni gaf ta pranoni marrëveshjen e tyre në Shqipëri, se u zhdukëm, ikëm. Dhe kjo ndodhi e debat edhe në 44-48. Për shkak se ishte koha, fal 45-48. Pas luftës dytë botërore, ata s'dinin ku shkonin. Nuk i donte kush. Për një arsye. Dhe në momentin që ata s'po dinin ka të shkonin, se ju e dini që edhe në Palestinë u mblodh Palestina pozitivisht që i priti se Vatiania dhe s'kishte ku të zbrisë, nuk i lanë masive të botës të zbrisë. Më këtë i përzuën gjithandej. Në atë moment Palestina i priti dhe e pa në fatin e Palestinës, që u kthye në Izrael, dhe se si vritën fëmijët aty. Edhe në Shqipëri ka pas debate, por nuk ka pas kur një plan konkret të përcaktuar që të vinë në Shqipëri para vitit 90. Ka ekzistuar vetëm diskutim diplomatik për të krijuar këtë mundësi, që ka qenë viti 35 për këtë gjë. Për herë të parë ekziston një projekt për ta kthyer Shqipërinë në koloni dhe pas ta zhbësh Shqipërinë dhe ta kthesh në Izrael, të ri, jo ai atje, i llojit krejt tjetër nga ai atje. Ka filluar vitin 92 në janar, kur u hap për herë të parë në Tiranë një fole qyqesh, zyra e Fondacionit Soros në Shqipëri. Ditën që shtap ajo zyrë, filluan nxehtësat e këtij vendi që t'jenë jo punë hajdutësh korrupsioni siç kemi kudo, po se si do zhduket ky vend. Dhe sot ne jemi në zbatim të këtij plani ku projekt ligjet aktuale që janë po shkojnë drejt parlamentit, të shkruara nga një çufo që quhet Ricardo Hausmann, i cili paguhet me parat e Fondacionit Soros dhe është pjesë e një instituti të themeluar nga një çufo tjetër greke që quhet Sokrates Kokalis, që është njihet si një agent i shërbimeve sekrete komuniste të vitit 80 në Gjermaninë Lindore të Stasit, është personazh shumë i njohur në botë. Këta njerëz kanë prodhuar një agent për shpopullimin e Shqipërisë, ripopullimin e saj me 300.000 kolon nga Izraeli dhe 1 milion sklever nga India dhe Filipinet. Sot janë në parlament duke u çuar 2 dokumenta, njëri quhet projekt ligji i shitjes tokës bujqësore për të huajt, që është të shkruar në atë mënyrë që të blenë vetëm izraelitët dhe askush tjetër. Vetëm ata, nuk mund të blejë anglezët. A do t'ja arrin qëllimin Altin? Është projekt ligji tjetër kadastra fiskale